Falemderit zonja kryesuese, zonja dhe zotri të ndëruar qytetarë. Mora fjalin që me zërin të misor të mëndohëm të bindi jo vetëm e, pjesën e opozitës, por dhe të opozitës, që ta votojmë këte projekt i cili ka një rëndësi të ma dhe të jarëzakonshme shkencore dhe posa qërështë si së spër, si përmendet në marveshtje në aplikimin e saj, pra aplikimin shkencore. Se sa është të rëndësishëm kërë flasim ne për aplikimin e shkencore, se njërës kërë flasim për këto, shpeshe njërës mundohen me imbyllë vesht, apo jo me folë për diçka që është qësharaka, apo që është problematike, politike, kështu dramatike tjera, por të ju them që shkenca është shumë rëndësishme për jetën e njëriutë. Të ju rikujtoj faktin e para disa ditëve në Dersan. Jemi dishmitar të faktit që disa ditë atje, 3-4 ditë, ishte një diçka e enigmatike. Për deri sa të smurëve rrite, ishte një presion shumë i madhë, jo e të psikologjik, por dhe profesional të mjekët, aty ishte rrite edhe situata enigmatike, rrite dyshimi, shpresa për të gjithë zidhje, Por të ju thëmë dë që zidhja është kjo për cilin, për cilin unë po apel, apeloj këtu të lidhur me temen për cilin flasim. Që të ndërtojmë laboratore kompetente me infrastrukturë shkencore. Po të kishim pas neve një spektroskop kompetent, i cili duhet të bënd të rezolucionin kështu spektral adekuat me kompetencë, atëherë ne të gjitha dyshimet për helmimet kemike do të eliminonim për 20 minuta. Nuk duhet të pëtëshim 3 dita për tjera. Po të këshim, do me thanë që e, mungesa e ati spektroskopi, mungesa spektroskopis e, molekulare, atomike dhe bërthamore, që nuk eksiston në Kosovë, bën të do mëzdoshme largimin e pacientve nga që kë, këja po kudën kë Kosovë, dhe kërkojnë mshirë me fatin e ty në mëspëgjen dikun botën e jashtë me identifikimin e, e të metave të cilat apo smunjeve të caktuar malinë që manifestohen në thëllësit e celizave apo strukturën në trupit e organizmit të tyre. Mu për këtër asyë kërkohët që të mund kujtohët para pak ditë është flisja me një kimis dhe fliste për faktin me mburi që ka përni me botrore nga lëmija spektroskopis kimike tjera nga struktura materës. Kërë pyta se sa ka rezolucionin spektroskopi me cilin a i punën, a i ngriti kretë, tha nuk e di. Ta shak e që duhet mu lidhë me lumi 1 mi, eh, milion sëtë eh, këtë farë rezolucioni, ta nuk e kam iden. Po duhet të them që nuk e kemi në iden për eh, hapin konkret për fazën konkrete, për nivelin që du të kemë pikisht në spektroskopi. Mirë po, fatë mirësisht, i kthehemi smunjës në Deçan atje, dë më thani e, infek infekcionit në Deçan, atje ishte organike, dë më thani ishte fjala për një mikrob, e shëria koli, e cili shkaktoj këtë këtë, këtë zavërzlamë dhe rëzikojete e njerëzve. Po të kishim pas neve e, mikroskop adekuat, po të kishim pas mikroskop elektronik, qoftë në... E, modin transparent apo emitus, po të kishim pas mikroskop konfokal, po të kishim pas mikroskop fluroscent, po të kishim pas të pak të një nanoskop, gjithë të këtojën instrumentet nga të cilat as njëra nuk e në Kosovë. Dhe si të këtil në jemi të imponuar të shkojmë, kërkojmë lëmosh në vendet të ndryshmet botës për të identifikuar manifestimet smunjeve maline apo smunje të cilat potencialisht do të manifestohen në organizmin e tonë. Mu për këta si ju kërkohët që të ndërtojt një cender kudo në ose në CKUK, ose kudo në një universitet tonin, një qendër e cila do të jetë themi cender për excellence, center for excellence thirët, pra në aplikacionin e caktuar në hullumtimin në materës qoftë karakterit organik, qoftë karakterit kemik. Mu për këta rësy apeloj që e, të bëjmë një laborator të këtil, të të qojmë sëtë gishta, të avotojmë këte, cila kontribuon në mënyrë të direkte për realizimin e një laboratori cili do tjetë kompetent që mos shkojnë njësë tonë, të e, dyrëve të Evropës se të lumtojnë, do me thonë, për të identifikuar smunjet të tyre të malinja apo smunjet enigmatike të ashtuquit atë pa një dhe me impotencë tonë ashtu. Ne kemi njerëz kompetent, kemi njerëz të menqur, kemi shkenstar, por nuk kemi organizime dhe infrastruktur shkencore për cilin unë në po flasë. Ta shi, me siguri, gazetarë dhe të eksplodojnë që thotë, ja, ja, ko ka foli për shkencën atje. Ne për po flasim për një do jetësore zonja dhe zëtri, për do e realizimit të hullumtimeve të caktuar jetësore jetë avdekin në trollin e Kosovës. E kjo bëndë në qëfë se kemi një cender të këtil, qëfë në që këtë në cilin dojë në universitet të caktuar. Dhe një hullumtimi këtil, pra një infrastrukturë këtil, laboratorike, shkendësore, teknologike, qëfë të karakterit pra spektroskopik, qëfë të karakterit nanoskopik ose mikroskopik, bënd të mundur edhe ullumtimet shkencore. Ne e, shikoni, e, kemi bërë një shumë të pandeshme, kemi vërë një të themi një thresholdë, një, një të avandë një të pandeshëm, që përvesorve ju kërkojmë që të kënë punime shkencore ndërkomtare, ndër, ndërka që nuk kanë infrastrukturë shkencore për të realizuar atë. Sot kërkojë teknologi zonë një zëtëri. Unë nga kjo pikë, nga kjo fëltore, po them që arsia e që unë i gjindëm në këtë është pikrisht me që jam munduar 33 vjetë, do më thonë jam munduar që të kultivoj, që të organizoj infrastrukturët të tjilë shkencore, qoftë me filantropi individuale, po naturisht i kam me të holat të cilat nuk i kam fituar duke shqit mola në botë, por duke shqit dije edhe duke punuar në laboratorë të cilat janë do mësë dosh me që të gjindën këtë në trollën në Kosovës. Pra ndej me kam gullësi, me lutje, misore, me butësi, do me thonë, humane, ju lusë që si të ngrit një dorën, pra si se dhe ata profesorë të cilët nuk mund të bëjnë katër punime për të bërë profesorës e rektorës e tjera tjera dekan, është do mos do shumë si ta kena atë, atë farë infrastrukturë. Pa infrastrukturë shkendësore, pa, do me thonë, pa kushte laboratorike, nuk mund bëhen punimet shkendësore të cilat të konkurën botën e ashtëme. E sot bota është shëndruar në një, e, në një fshat të madhë. Pra ndenë këte situatë, konsideroj që është domës dëshme, është nevojshme që të ndërtohet pra infrastrukturës shkencore dhe kur flitet për këto tema, nuk jënë fjalë larpull artistike, nuk jënë një fjalë demonstrative shkencore të filan filanit atjera për cilët disa gazetarët dashaket që si përmendin, për është fjalë për jetë avdekje është fjalë që të kemi një infrastrukturë adekuatë në CKUK, që smunjet maline, identifikimi, po të abesh të bësht, keqë nevojsh të abesh një, një, një test elementar të smunjet malin, të deformimit qelizor apo strukturat mëndshme, ti du shkojsh botën jashtme. Unë nga kjo pozit fola një dit për nevojën e një laboratori për të lëmtuar sekvencen genetike dhe është qeshera për shtë eksploduën atjen në, në, në portale, se profesori kërkon sekvencen gjenetike, për asy se duhet të identifikohet cili virus, natyra, identiteti i, i, i njohja virusit bëhet pikrisht me atë metodologi laboratorike. E, kjo metodologi realizohet pikrisht në qësë ndërtojt kjo infrastrukturë spektroskopike dhe nan nanoskopike apo mikroskopike për cilin po flasë. Pra ndej si konkluzion edhe njëherë ju lusë kolekte mi e, pozit dhe opozit, pra me zë, edhe njëherë me zërin të misor dhe me arsishmerin të, të shkendësorë që të preki pra zemrat dhe mendjet të tyre kognitive që të avotojnë këte pakur fardyshimi që është dëmës për jo vetëm për mendjen, por për shëndetin dhe jetë avdekjen Kosovë. Falim ndërët.